Vazhdon të mbetet mister fati 26 vjeçarit Mateo Lika, i cili një ditë më parë ka humbur kontakte me familjarët. Po ashtu nuk dihet nëse automjeti që ai po drejtonte është rrëzuar në lumin Seman, apo pas përplasjes me parmakët e urës është larguar që aty. Të dyja pistat vazhdojnë të jenë në hetimin e policisë, nëse kontrollet po vijojnë në lumin Seman, si dhe në zonën përreth. Telefoni 26 vjeçarit vijon të jetë i fikur duke vështirësuar punën e policisë. Fakti që deri më tani nuk është bërë asnjë denoncim tjetër, i ka bërë hetuesi që të mendojnë se i riu mund të ketë qenë vetëm në makinë.